pavarur dhe nëse hyn me logun e Partisë Demokratike, aleatët nuk do të suportonin. Deri në këtë moment që flasim, se unë tani nuk e di çfarë vendimi merr Berisha nesër. Deri tani që flasim, këto ujëra janë bisedimet. Dhe mbas të këtyre ujërave po jap dhe unë opinionin tim, argumentin tim përkatës. Për mua është falimenti i Partisë Demokratike që në 35 vite mos hyj me logon e saj. Dhe kjo është sepse kjo parti që dikur ka pas gjithë këto resurse, sot ka ngelur pa resurse, sot ka ngelur pa kandidat, pasi të gjithë kandidatët janë bërë qesharakë, sepse Sali Berisha i ka bërë të tillë, me deklarata, me gara, me humbje, duke i kish përdorur së ndryshe. Tani, kandidatura që vjen përballë Edi Ramës, Edi Rama ka vënë varcen e tij. Ndërkohë, Berisha ka vënë klonin e Ramës. Berisha ka vendosur klonin e Ramës? Po patjetër, klonin e Ramës, dhe tani jemi drejt si mund ta them një realizëm magjik. I bie që Rama në zgjedhjet e radhës vendosi agron llakën përballë Berishës. Në këtë terexhe është katandisur sot që flasim Partia Demokratike. Tani ishin 3 kandidatura tjera në listë që nuk u morën parasysh sepse duhet ishte dhe punëtori i Xenit. Ai që do ishte vendosur si kandidati i Selis Blu. Tani kjo parti ka ardhur i Xenit, pse e personifikon Florian Binaj si punëtor i shkëlqen Berishës? Të thash që në fillim opinionin personal në lidhje me emrin e Florian Binës. Opinioni politik është diçka tjetër, dhe kjo nuk ka të bëjë fare me emrin e Florit. Siç ta theksova dhe në fillim të emisionit, Flori është shumë djalë i mirë. Që them pse them është punonjë si i Xenit, sepse punon te Syri TV. Detyrimisht është punëtor i Xenit. Ktu nuk është ofendim, ktu është një realitet. Tani neve kemi ardhur në këtë studio për të qenë të sinqert, për të qenë të vërtet. Tani, kundra imazhit, apo personit, apo humoristit dhe intelektualit Florianu nuk kam asgjë kundra. Tani unë po të flas për Partinë Demokratike, për procesin dhe për gjithë procedurën që u ndoq. Ai tha do pyesa aleatët sot za emrin e zgjedhur i tij pa ulur në tryezë me aleatët. Dhe këtu unë hy prapë te koherenca e ujkut vjetër në politikë që është Berisha, që do thjesht një emër sa për të ndërruar lëkurën, po mbas ti është po Sali Berisha, me një lëkurë të re. Nga të gjithë kandidatët që ishin, ai nuk ishte asnjë në varësi të vet, përveç se Florianit, që është në varësi të televizionit të birit. Dhe pa diskutim, ai nuk mund ta çonte pushtetin opozitar në duart e dikujt që ai nuk e kontrollonte dot. Po pse do duhet përdorte këtë mekanizëm Berisha, Alesia? Ky mekanizëm do përdoret se nuk ishte tjetër, pasi 2 kandidaturat serioze nuk pranuan të ishin pjesë. Ky donte një gjithëpërfshirje opozitare me një kandidaturë të pavarur dhe pa diskutim që do përdorte asin në mend që e kishte në varësinë e tij. Alesia, në këtë kuadër, se ne mund të mendojmë që tashmë Zoti Berisha mund të jetë përballë edhe presionit të Agron Sheajt dhe ka pranuar, por s'ka pranuar kandidatët e Zotit Sheaj dhe ka nxjerrë një kandidat vet. Apo i bën presion Agron Sheaj Zotit Berisha, apo është thjesht një lojë sa për imazhin publik? Unë mendoj që Agron Sheaj ka qenë i sinqert në atë çka ka kërkuar një emër dhe nuk ka deliruar që ta përcaktojë ai emrin, pasi ai është koshient që nuk është forca më e madhe opozitare. Për parimin që ka hedhur Zoti Sheaj është okej në argumentin dhe në logjikën e partisë tij, sa ai thotë keqja më e madhe është pushteti dhe pushteti duhet mbledhur gjithë instrumentat për ta sulmuar. Që nuk i ka vënë kushte, kjo duket qartë azi, sepse nëse do i vinin kushte, do ishte kandidati i Zotit Sheaj, ai që do ishte në listë. Zoti Sheaj ka hedhur ide në parim dhe Berisha pa diskutim që e ka përdorur gjithë këtë marifet për ta pasur prapë në kontrollin e vet dhe të familjes vet. Dhe nuk e çon Partinë Demokratike për ta hapur, sepse nëse do donte ta hapte para 11 majit. Tani duke e parë që munguan resurset, ai çfarë bën? Nuk është sa i e hap, ai gjen dikë që ta vëj në krye të listës për t'i hequr përgjegjësinë e humbjes. Sepse nuk mund të thuash që Floriani do ketë përgjegjësi politike. Përballë kujt do japi llogari Floriani?
Kush elektorate ka votuar Florianen? Ka përgjegjësi politike zoti Binaj në këtë dy luftim me pushtetin? Jo. Bëri një sondazh Sali Berisha midis tre emrave kush ishte më i pëlqyer për publikun? Jo. Atëherë ne jemi përballë faktit që në këtë parti vendos po Berisha nuk do ta hapi këtë parti, sepse po të donte ta hapte këtë parti, në 11 maj Flor Binën e fuste në listat mbyllur dhe linte jashtë liste Klevis Balliun, Albana Vokshin, Edi Palokën dhe besnikët e vet. Ky është një marifet i vjetër, janë të gjithë kurthet e vjetra të Sali Berishës, të cilat i përdor er pas ere duke ndruar stinën në mënyrën si konvenon ati dhe interesit ti personal. Si konvengon dhe si pas interesit personal. Po pa tjetër se po ta donte Flor Binën dhe tu hapte PD-ja e fuste 11 maj në listat mbyllura Tiranës. Nuk e linte Flor Binën as në listë mbyllur as në listë hapur. Dhe linte besnikët e vet në listën e hapur për të hapur partinë. Tani të janë marifetet vjetra që nuk i hanë mas populli. Alesia, në anën tjetër... Pastaj ku e kemi neve sigurin që elektorati djathtë do suportojë zotin Binaj? Jo, do të pyesja para se të kaloj se do të bëj dhe këtë pyetje, por para se të kaloj do doja në fakt të bëj një pyetje tjetër të radhës, cila lidhet drejt për drejt me faktin që edhe Adriatik Lapaj është shprehur pro Florian Binajt. Ditën e sotme zoti Berisha e ka zyrtarizuar. A e ka të mundur Florian Binaj të bashkoj gjitha flukset që ndodhin brenda Partisë Demokratike? Tani, në rast parë, reagimi zotit Lapaj në opinionin tim ishte i pritshëm. Mos harrojmë që kur nisi lëvizja në Shqipëria bëhet, zoti Lapaj ka pas dy bashkëpunëtorë në krah që kanë qenë pikërisht Flori dhe zonja Edlira. Apo jo? Që t'jemi korrekt në publikun. Deri diku, në çdo takim Floriani e ka ndjekur, është një kthim deri dhe pse jo një suport shoqëror që Adriatiku ja jep. A mund të mbledhi të djathtën për te, që këtu hynë zoti Shea, këtu hynë djathta Senke Ledi, këtu hynë gjithë supportuesit e Lulzim Bashës, Euroatlantikët, këto unë nuk e di. Por në këto minuta që ne po flasim, unë di të them që nuk po mbledh do të gjithë PD-n. Pa kaluar fare të aleatët, pasi shoh në Facebook-un tim, mori fotosh të zotit Binaj me zotin Veliajn, duke pasur një bashkëpunim të shkëlqyer me njëri tjetrin. Foto të Veliajt me zotin Binaj? Po, edhe shoh në rrjet që janë shpërndar nga demokratë, nga shumë antarë të Partisë Demokratike që kanë bërë luftim kundra zotit Veliaj dhe kemi ndetur tek ato protestat që u bënin para bashkisë derisa ndodhi momenti i arrestimit të tij. Alesia, në këtë situatë kur ju thoni që dhe vetë demokratët janë gati... Pikërisht, pyetja juaj ishte nëse ai përmbledh gjithë faktorët. Dhe unë ty po të kthehem, a përmbledh do të gjithë PD-n pa arritur te Euroatlantikët e djathtas te mundësia. Sepse duke parë një mori fotosh të zotit Binaj me zotin Veliaj që janë shumë miq me njëri tjetrin, dhe ndërkohë demokratët, unë dhe shumë tjerë kemi ndetur në 44 protesta tek bashkia për kauzat që ne mendonim që ishin të drejta dhe kemi luftuar, unë nuk e di a do arri të mbaj votat e të djathtës, jo më të shkoj për te tyra. Fakt, në qoftë se qëndrojmë në këtë pjesë, ka reagimet forta sepse ka pas disa zëra që ditën e djeshme i kanë bërë publike zërat kundër Binajt. Te Vernozi e pa shumë postimin. Se Vernozi është një ndër personat më karizmatik që ka Partia Demokratike dhe Vernozi ka bërë një postim ku shifen foto